Po vazhdojmë me një informacion nga shëndetësia ka shkuar në 52 numri i vdekjeve nga COVID-19. Rastin e ka konfirmuar kretarë i Komunës e Gjilanit, Lutfi Aziri. Institutit Shëndetësis Publike ka njëftuar se janë konfirmuar edhe 79 raste pozitive me COVID-19 pas testimit të gjithsej 210 mostrave. Ndërkot, 3 infermjere të klinikës e pulmologjisë kanë rezultuar për me COVID-19, gjendja shëndetsore, cilave është stabile. Drejtoresha e klinikës pulmonogjisë, Rukie Mehmeti, tha se edhe pse prekja infermjereve me COVID-19 e vështërson punën e stafit klinikës, janë duke u bërë përgaditit e planit punës në mënyrë që pacientët të marrin trajtimin e duhur.